që sinjalizoni që në aspektin teknik jemi gati, ne besoj mui me fillu. Në regull, falimderit. Të ndëruar gazetar, më lejoni që si zakonisht konferencën të hapim një falinderim për juve, që tregoni në vazhdimësi bashkëpunim me policinë e Kosovës, në këtë rast edhe me prokurinë speciale, bashkëpunim këj cili përna mundëson neve që gjitha aktivitetet, rezultatet dhe punën e policisë Kosovës për mes jush ta përcjellim tek opinioni gjerë dhe tek qytetarët. Ashtu si që kemi bërë të ditur edhe për mes ftesës zyrtare, kjo konferencë i dedikohet një operacionit të sukseshëm të realizuar në bashkëpunim mes policisë Kosovës dhe prokurisë speciale, operacion këj cili ka rezultu me arrestimin e disa personave të dyshuar mbi dyshimin e bazuar për përfshirje në krim të organizuar. Si zakonisht, konferenca do tjetë ndarë në dy pjesë, pra pjesa e parë ku panelistët që janë me mua këtu, do t'japin informacione apo detaje rrëth operacionit të realizuar, dhe pjesa e dytë do tjetë e rezervuar për juve që të adresoni pyetje për operacionin të cilin ju kemi ftu. Me mua panelist këtu janë prokuroria Habibe Saliu nga Prokuroria Speciale e Kosovës dhe kolonel Florie Hajran, drejtori divizionit kundër krimit organizuar. Kështu që unë do ja kaloj fjalën prokurorës për të dhënë informacionet nga ana e prokurisë. Urna prokurore. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Prokuroria Speciale e Republikës Kosovës sot duke bashkëveprumë policinë e Kosovës, detyria për hetimin e krimit të organizuar, ka realizuar një aksion, i cili është vazhdimësi e aksionit që është zbatuar në muajin tetor, në fund të muajit tetor, me që rast ka rezultuar me tre të arrestuar. Të arrestuarit janë personat të cilët janë dyshuar për vepra penale që ndërlidhen me krim të organizuar, falsifikimin e dokumenteve, kontrabandimin e migrant, si dhe rastet e falsifikimit të dokumenteve, si dhe rastet e posaçme të falsifikimit të dokumenteve. Aksioni i cili është bërë në fund të muajit tetor nuk është bërë publik, për shkak se kemi vlerësuar se mund të dëmtohet procesi i cili ka qenë në vazhdimësi e tutje. Ndërsa sot është bërë realizimi i aksionit të dytë, me që rast janë ka rezultuar me disa të ndaluar, ndërsa për tutje, për vazhdimin e këtij aksioni, për rrjedhën se si ka shkuar aksioni policor, ne do t'ja kalojmë fjalën zyrtarëve policor. Faleminderit prokurore, atëherë fjalën e kalojmë kolonel Florie Hajras. Faleminderit për Shëndetje për gjithë të pranishmit, falinderit për ko ashtë të shkurë që ju keni përgjithë kësaj konference. Sot, me 24 mars të thotë të këti viti, hetuesit nga Drejtoria për hetimin e krimit të organizuar në bashkëpunim me Prokurorinë Speciale të Republikës së Kosovës, si dhe në kuadër të bashkëpunimit ndërkombëtar, kanë realizuar operacionin e dytë të suksesshëm ndaj dy grupeve kriminale të përfshira në veprën penale pjesëmarrja ose organizimi i grupit kriminal të organizuar që lidhen me kontraband me migrant, falsifikim i dokumenteve dhe raste të posaçme të falsifikimit të dokumenteve. Operacioni i parë është realizuar vitin e kaluar me 29 tetor, ku janë kontrolluar 5 lokacione të ndryshme, kryesisht në rajonin e Prishtinës dhe janë arrestuar 3 persona të dyshemt. Ndërsa, në operacionin e sotëm, që ka fillu në orët e hershme të mëngjesit, janë kontroluar 12 lokacione dhe janë ndaluar 9 persona të dyshemt. Gjatë kontrolimit të lokacioneve, në të dy këto operacione, janë gjetur punëtori, përkatësisht laborator, të pajisur me aparatura dhe materiale që janë shfrytzuar për prodhimin e dokumenteve të ndryshme të falsifikuara, si dhe me qindra dokumente të falsifikuara, si pasaporta, kartela identifikimi,
patent shoferit të falsifikuara, të gjitha këto nga më shumë se 16 shtete të ndryshme, kryesisht të vendeve të bashkimit europian. Në të dy këto operacione, janë arrestu gjithsej 12 persona të dyshuar, të cilët me urdhër të prokurorit gjenden në mbajtje, të tjerët në paraburgim me vendim të gjykatës. Vlen të cekët se në të dy këto raste, hetimet janë kry në bashkëpunim me Europolin, me Shqipërin, si dhe disa shtetet të bashkimit Europian. Në cilësi të provave materiale, janë sekuestruar aparaturat, materiale që janë shfrytzu për kryerjen e veprave penale, si dhe dokumente të falsifikuara dhe prova të tjera materiale. Të gjitha këto prova materiale do të shkojnë në për ekzaminim në agjencin forenzike dhe ka një numër bukur të konsiderushëm, pra si që potencova janë nga shtetet të ndryshme të bashkimit Europian, që ka dokumente që janë gjetur në këto, në këto dy operacione. Kjo është sa i përket shkurtimisht, një përmbledhje për dy operacione që janë zhvilluar, dua të shfrytëzoj rastin të falenderoj juve, po ashtu hetuesit e drejtorisë për hetimin e krimit të organizuar, që kam punu me muaj të tërë në këto raste, si dhe qytetarët e Republikës së Kosovës, të cilët në vazhdimësi kam bashkëpunu me ne. Falenderit. Falenderit, kolonele. Atëherë besoj që u dhanë informacionet qarta që është realizu një operacioni suksesshëm, i cili ka qenë, nëse mund të themi, ndarë në dy pjesë, e i cili ka rezultuar me arrestimin e 12 personave në përgjithësi si dy operacione, duke përfshirë edhe konfiskimet që disa prej dëshmive janë këtu para jush, përfshirë pjesë laboratorit, përfshirë aparaturat të ndryshme, por edhe dokumentacione të cilat janë falsifikuar nga personat e dyshuar. Si që thash në fillim, pjesa e dytë e konferences do t'jetë ndarë për juve, gazetarë nderuar, që mund të adresoni pyetje që ndërlidhen me operacionin qoftë të pjesës e parë apo të pjesës e dytë i cilë është realizuar sëtë. Urna, veç mundësisht nga prezendoni. Falënderit për pyetjen. Të gjithë personat e arrestuar janë në shtetas të Republikës së Kosovës. Falënderit, a kemi pyetje tjera? Atëherë nëse nuk kemi pyetje tjera, ju falenderoj për pjesëmarrjen në këtë konferencë, konferencën e konsiderojmë të mbyllur. Falënderit. Yeah, yeah. Still there.